Kjo është një formë e protestës sonë për të treguar që ky parlament nuk mund funksionoj normalisht me kreun e ti I cili akuzohet për porositin e dy vrasjeve. Nuk është situatë normale, është situatë e rrallë, situatë që s'ka ndodhur kur dhe pëndodhë për fatkeq në vëndin tonë që nuk e meriton. Ne po mundohemi që drejtësisë t'i krijojmë kushtet që të punoj e pavarur dhe e pandikuar. Drejtësia nuk mund punoj e pavarur duke u kthyer në stradë si që përpiqet ta kthej kreu I parlamentit. Meta do t'japi dorëgjën sepse populli do t'a detyroj t'a bëjnë gjë të tillë. Ne do të protestojmë, ju thash që vetëm Tiranë për gjithë Shqipërinë. Derisa ta detyrojmë t'japi dorëgjën. Të njëjtën protesta do të jetë jashtë parlamentit dhe ne brenda parlamentit. Meta për ne nuk është më aty, por nuk duhet të jetë as për shumicën e parlamentit.